Pasqyra e shtypit e kësaj tente datës 2 mars 2023 fillon me Gazetën Shqiptare. Titulli i madh jep të urdhrat të jashtëligjshëm kallëzohet në prokurori Ceno Klosi. Skandali në tatime ish varësia Shilda Hasanaj, padit drejtorin e përgjithshëm. Ish drejtori mblesë detyrimet atymore të papaguara, kisha presione për zbatuar urdhra verbal të palishëm. Klosi më bërtiti më tregon mua ligjin. Për më shumë në faqen 2. Opozita do jetë në këmbë deri në largimin e Ramës, Berisha, 3 marsi, protesta më e madhe që ka parë bulevardi. Nuk ka rrugë tjetër veç revolucionit, kryetari i PD-s mobilizon opozitën, Rama kufon politike që kundërmon në botë, për më shumë në faqen 3. Opinionet e ditës në Gazetën Shqiptare, fillimisht nga Alfred Lela në faqen 20, miti i Ramës pathyeshëm u shkërmoq nga dosja me McGonigal. I tjetër opinioni ditës nga Klodian Tomori në faqen 21, dikush ua ka vënë syrin shalvareve dhe pallateve agimi për të ngritur kulla. Tiranë, tragedia e Gërdecit, më 8 mars mbahet seanca paraprake në GKKO për ish-ministrin Fatmir Mediu në faqen 8. Vendimi apeli i GKKO-s rikthen në qeli ish-kryet bashkiakun e Lushnjës dënohet me 3 vjet e 4 muaj burg në faqen 9. Letra për reporterët pa kufi, gjobat nga Hysen Belliu Group për shkak të linjës editoriale, gazetarët e diasporës, media të ngrihen në protest në faqen 4. Tragedia, dramë në Tiranë, 3 gra të vrara, pranga autorit Dan Hutra, ishi dënuar për vrasjen e gruas së parë në faqen 6 dhe 7. Vjoj me titujt kryesor të gazetës Panorama. Vrasës i serial, krimi gjunjëzon shtetin, vriten 3 gra në Tiranë. Masakra, zbulohet vendimi gjykatës për Dan Hutrë në vitin 2007, si e vrau bashorten me thik dhe mori në telefon nënën e saj, në faqen 14 dhe 15. Berisha, Rama përdori kushëririn e balukut për gjobitur median, fatura për taksa paguesit. Kreu i Partisë Demokratike, Ceno Klosi i vilave në Londër, një hajdut i papërmbajtur, në faqen 3. Ekspozitat jashtë vendit, Bujar Kapexhiu, Rama i shkëmben me ndërtimin e kullave apo me koncesione. Qeveria i Dutë zullumqare, shqiptarët duhet të zgjohen në faqen 8 dhe 9. Motra e Ballukut, Pamela Qirko, kalon veting prokurore në inceneratorve, ONM kundër në faqen 5. Eurostat, emigrimi nga viti 2002, 554.000 morën pasaportat vendeve të Bashkimit Evropian në faqen 11. Kreu i Partisë Lirisë, Meta, shëmbja e ndërtimeve 50 vjeçare, vendim për të shpërblyer narkotrafikantët në faqen 7. Flet Lulzim Eminaj, djali i Enverit ngriti shtetin në këmbë për biçikletën e vjedhur te posta në faqen 18 dhe 19. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, shumë më tepër se një gjobë për të vrarë një media nga Tritan Sheu në faqen 21. Përse demokracia shqiptare nuk jeton dot pa konfliktin nga Ben Andoni në të njëjtën faqe. Siguria urbane dhe prisha e ndërtesave që e rrezikojnë nga Pëllumnako në faqen 21. Pasqyra në shtypi do të vijojë me titujt kryesor të gazetës Fjala. 3 gra të vdekura dhe 3 të plagosura nga e njëjta dorë. Makabritet në Tiranë. Krime makabre në 3 vende të ndryshme ndodhën dje në Tiranë, ku në harkun e 2 orëve vrasësi i grave Dan Hutra 40 vjeç i mori jetën 3 grave dhe 3 të tjerave mbeten të lënduara. E shkuara erët e një killeri që në jetën e tij vrau, përdhunoi dhe mbajti 5 gra. Autori arrestohet mbrëmjen e djeshme, ndërsa drejtësia mban barrën e rënd që e lejoi të vriste. Në faqen 3 të gazetës Fjala. Në krye të kësaj gazete, opinionin për sot e firmos shkrimtari Leonard Veizi, shoqëria jon frikacake dhe maskiliste që vret gra, në faqen 3. Një tjetër koment nga Platon Nesturi, luga boshe nacionalizmit nuk të ndonë më, në faqen 5. Ekskluzive dosje nga Dashnor Kaloqi. Hasbiu në nxorën të vdekur, Sheu Peçini dhe Ziqishti bërtisni, o Enver Hoxha ndim, në faqen 6 dhe 7. Seanca plenare, Berisha, presion në Ramës një dit para kuvëndit.
Sot do të ketë një seancë maraton në Parlamentin Shqiptar. Partia Demokratike ka kërkuar mocion me debat me kryeministin Edi Rama për lidhjen me ish agentin e FBI-s McGonigal. Si pas Berishës, do të ketë fakte të reja se si Rama bashkëpunonte me ish agentin Amerikan në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin e sentes fjala sport, rrisia e Federatës Shqiptare të Futbollit, kurs i ri i trajnerve për licencën UEFA C. Juve me hap kampioni, por është ca vonë. Janë shkrime që do i lexoni nga faqja 9 dhe në faqen 12. Vijoj me titujt kryesor të gazetës Standard. Terror në kryeqytet, është titulli madh i kësaj gazete. Nga stiri në kodër Kamës dhe Bathore, vriten 3 gra, 3 lëndohen. Dan Hutra i arestuar më parë si vrasës dhe dhunues ishte liruar 2 javë më parë, prangoset në sharë. Dinamika e ngjarjeve fillimisht plagosi 40 vjeçaren në Astir, më pas në Kodër Kamës, plagosi ish bashkëtuesen dhe nënën e saj, dhe ndërsa vret motra ish gruas dhe të fejuarën e vëllait të ish bashkëtueses. Më pas niset në Bathore dhe vret 31 vjeçaren Etleva Kurti. Ku e ka shtëpinë Vladimir Kurti? Hutra zbriti nga makina dhe mësyu drejt objektivit dhe i vrau motrën armikut të burgut. Prasja e trafish në Tiran, PD, shtetit të bëj zap kriminelet ose të hap rrugën, ministrit jap dorheqen. Për më shumë në faqen 3. Në Fier, kishin ngritur një rjet prostitucioni në Praga, 4 pronar hotelesh dhe lokalesh në faqen 9. Në Spanjë, shkatrohet banda e drogës, 14 shqiptar të arrestuar, konfiskohen 5.000 bim kanabis në faqen 8. Dy në gjendje të rëndë për plasja e trenave në Greqi, Ministria e Punëve të Jashtme mes të plagosurve edhe 5 shqiptarë në faqen 10. Fatmirësisht pa viktima, kërcet arma në Belç për konkurencën 35 vjeçari që lënë në drejtim të autobuzit në faqen 7. Reagimi nga deputeti Partisë së Lirisë, prisha e pallateve 50 vjeçare Vasili, rëmbimi pronave njësoj si komunistët në faqen 5. Prokuroria inceneratorve, motra e Ballukut e kalon në Vetingë, ONM-ja kishte detyrim të deklaronte lidhjen me mërtirin në faqen 4. Në kryet gazetës Standard, Partia Demokratike Sali Berisha, jemi në një revolucion, do të bëjmë gjithçka që të largojmë Edi Ramën nga pushteti në faqen 2. Porumbehen pronat, Meta, votat do të rrjedhin lum për opozitën në 14 maj. Fitoria e Shkodrës e pa diskutueshme në faqen 4. Vjoj me titujt e gazetës Tema. Beteja, pa kuptim e 3 marsit dhe populli fantazëm i 2 marsit, lëvizit e Berishës dhe Metës në faqen 4 dhe 5. Aktori i njohur Astrid Çerma sulmon Raimonda Bulkun, ku dreqin e ke shitur shpirtin dhe na qera vitesh për një njeri si Sali Berisha që e shkatroi këtë vend në faqen 3. Vrasë serial në Tiran, 3 gra të vrara dhe 3 të plagosura, 20 vjeçari vret familjarët e ish gruas në Paskuqan, dy shohët se ekzekutoi dhe 31 vjeçare në Kamës, më parë qëlloj me thik të dashurën në faqen 6 dhe 7. Historia tragjike e fshatit ju masakrua nga slavo komunistët, shtabi komunisti Vlorës dërgoj 2 atentator, Alimerkon dhe Zotajn për të vrarë Gjepin dhe Vangjon për djemët e Gjormit, për më shumë nga faqja 10 dhe në faqen 11. Çështja Qes Dia, Artan Hoxha i përfshir dhe Berisha dhe njerëz të afërt të tij në faqen 4. Pallate Vjetra, Artan Shkreli do të bëhet ndërhyrje për të rikthyer të sigurta për të jetuar në faqen po 4. Si përditë rubrika satirike Antena brenda familjes, Muli bën gati planin për debatin e 2 marsit. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i gazetës Tema Mero Baze dhe titullohet një debat për të gjetur një alibi për dështimet opozitare në faqen 8. Nga Frokçupi në faqen 8 dhe 9, PD dhe Palestinë. Nga Kriso Mërtiri, prokurori amerikan, BE-ja dhe Berberi Shkodran në faqen 9. Vijoj me titujt kryesor të gazetës Koaditore. Kurti. Normalizimi i raporteve me Serbinë me njohje të ndërsjellët. Kryeministri i Kosovës ka folur për dialogun gjatë pjesëmarrjes në forumin ekonomik në Shkup. Normalizimi i raporteve me Serbinë mund të bëhet vetëm nëpërmjet njohjes së ndërsjellë, tha kryeministri Albin Kurti gjatë pjesëmarrjes në forumin ekonomik që organizuan në Shkup. Qëndrimin e ka shprehur një ditë pasi në Bruksel zëdhënësi i BE-s
Peter Stano, theksoi se dialogu për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë nuk e ka qëllim njohjen. Raporton Shpres Asimi në faqin e parë vjuar në datë të tretë. Foto e ditës marrë nga Associated Press. Të paktën 36 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u lënduan në përplasjen kokë më kokë midis dy trenave pranë qytetit të Larisës në Greqi, brëmjën e Smartës. Treni pasagjerëve me afro 350 vetë brënda po u thonte nga Athina për në qytetin Verior të Selanikut, kur përplas me trenin tjetër të Maldrave duke bërë që vagonët e përparm të shpërthej në flakë. Ministrin Transportit Kostas Karamanlis ka dhe bërë të ditur se numri saktit të vdekurve është ende i paqartë, me që sipas raporteve diku 25 persona janë ende të zhdukur. Aksidenti përshkruhet si më i rëndi e kurullor që Greqia ka parë ndonjëherë. Një hetim ka nisur dhe policia thotë se ka arrestuar një drejtues stacioni lokal në Larisa. Për vrasjet që akuzohen ish drejtuesit të UÇK-s, ka të dënuar Limaj dhe Aradinaj ishin shpallur të pafajshëm. Gjykata speciale publikon emrat e viktimave, raporton Saranda Ramaj në faqin e parë vjuar në 84. 8 muaj pas mbylljes së rinovimit të teatrit në fazë hulumtimi në faqen 15. Në kryet gazetës koeditore shtyhet funksionalizimi i ETIAS-it të liberalizimi me 1 janar 2024 në faqen 2. Vučići kundër antarësimit të Kosovës në OKB në faqen 3. Shi dronësh Ukrainas drejt Rusis në faqen 7. Veller, marveshja e Bruxellit për shtegun drejt njojës në faqen 10 dhe në faqen 11. Pioj me titull kryesor të gazetës Koha. Diskriminimi edhe etnik edhe politik. Shumë ankesa nga qytetarët. Në vitin 2022 kemi punuar në 255 raste dhe ndryshe nga ulëmtimi i qendrës për menaxhimin e ndryshimeve, sipas të cilit qytetarët janë të bindur se forma më e zakonshme e diskriminimit bazohet në bindjet politike, statusi social dhe përkatësinë kombëtare apo etnike. Analiza e të dhënave tona statistikore tregon se diskriminusi më i zakonshëm për vitin 2022 është përkatësia etnike, thot nga Komisioni për Parandalim dhe Mbrojtje nga Diskriminimi. Për më shumë në faqen 3. Transporti publik i kthehet normalitetit në faqen 4. Në rubrikën Globi, analiza, Shtetet e Bashkuara janë të vendosura ta hedhin në kosh planin e Kinës në faqen 8. Nga rajoni, marrveshje për normalizim apo për status quo në faqen 7 të gazetës Koha. Në rubrikën Forum, lufta ka shumë gjasa të vazhdoj gjatë në faqen 11. Në kryet gazetës Koha, diplomatët, unitet në procesin e reformave në faqen 2. Escobar, mos pritni listën e zezë për të luftuar korupcionin në faqen 3. Koha e duhur për traktat të duhur detesh në faqen 10 të gazetës Koha. Po ashtu, sot do keni dhe koha për speciale nga faqen 12 dhe në faqen 13, titulli kryesor përfitimet e dushit të ftohtë në organizëm. E fundit gazetë për sot është pikërisht Panorama Sport. Sherifi i ri në Durrës, Teuta likuidon Kuksin. Kallaku hero me 2 golësh për ditëlindje, bregtetarët prekin gjysmëfinalet. Hallaçi akuzon nuk ishte 11 metrësh, gjyqtarët na dënuan në kupë, në faqen 4 dhe 5. Vllaznia bën qull Partizanin, ja prapaskenat me dorëheqjen në thonjza të Kolelës. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 bëhet fjalë para për ndeshjet e djeshme të Kupës së Shqipërisë, ku Vllaznia fitoi 3-1, Teuta mundi Kuksin 2-0. Ish kapiteni Ansia Golli për Panorama Televizion Shqipëria mund të shkojë në European, faqen 13. Nuk vjen Uzbekistani, Silvinho pa miqësore do të debutojë kundër Lewandowskit në faqen 10. Opinion nga Artan Pogoni, edhe sa do të presim në faqen 10. Derbi zbulohen manovrat e Shehit, trajneri i Tiranës ndryshon sërish formacion dhe shkon skuadrën për luhatjet e mëdha. Nga sporti evropian, Inter vjeri Sulmonin Zagi, Aslani meriton shumë në faqen 14. Numrat e milanistit milionat e kanë shpërqendruar Leao në pikjat në faqen 15. Ylli francez, rikthimi Pogba si asit ndryshon mes fusha e Juves në faqen 16. Sot Real Barça, klasike e kupës, Ancelotti dhe Xavi luajnë me stil tjetër në faqen 18 dhe 19. Premier League, Arsenali blindon kreun, Liverpooli kthehet te fitoria në faqen 20 dhe 21.
Dhe nga voleiboli, Liga Gjergj Kastrioti festojnë Erzenin dhe Skënderbeu në faqen 11. Këto pra ishte titull kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njerë fjallën koleges Romina Braun.